Prej 2 vitesh familja e Rustem Nikës në Kukës fidon të ftohtin duke jetuar në kushte ekstreme, pasi qatia e banesës së tij u shem për shkak të borës. Jo, kukës fare, tëngërhisht, absolutisht. As bashkia kukës ishtë tëngër, s'ka bu kush dorë. Se pesme, tëngërhisht. A ke kërku punë herë? Kina kërku, për thonë që nuk kena vend punë, që është me fjallës. Po, dhe pikon bërë. Kërkor ishje? Po, pikon bërë. Minë ta po vetë, të është bërë. Ma kishë mos, kukë është mu. Në këta ambient që nëron dhe nipi me aftësim dryshe të cilit ju e shkempi, pa ju dhe në arsyen. Dhe kalbën me gjelpana, a pe merë jërë, po pe merë. E bim këtu, japin atë diagnozën e pagesës. Këto thot, hajde sotë, hajde nesër, hajde sotë, hajde nesër, nuk e di që apë më thonë ma, nuk e di. Në kanë thanë, të që jesim në kemë, në komision, e kam qitë. Po kur, nuk di. Gjali s'monë, bebur të shi, ka po pension, ja kanë hekësi. Dibet jadhe një. Ko di, bebur të shi, kanë gatru ka bashkia, ko di, dibet jadhe një bitë jatë. Familja Nika jeton vetëm me pensionin e krye familjarit dhe ndihmat e her pasesh me nga bizneset të qytetit dhe të rinjve të këshilit rinore e onal të Kukësit.